Transmetim të drejtë për drejtë me neve në politiko. Po, falënderit. Atëherë, cili është versioni juaj? A është e vërtetë se ju e keni sulmuar zotin Drenori? Jo, në fillim është mbi e kesh për rastin që ka ndodhur, aja nuk është e vërtetë, do më dhonë në dëgjova dhe versionin e tina, aja është krejtësisht e pasakt. Për arsye se aja me ka sulmuar mua, jo, në thonë. Pra, ne kam qenë për punë të mija, të një avokat aty, do më thonë, jam profesor në shkollë, në një shkollë të nesë me këtu në Drenas, edhe po sa jam dalë, do më dhe i kom kry punë me atë zyren avokatit, duke dalë prej zyres avokatit, rastësisht jam taku me zotin Drenuri. Dhe ai fillimisht me ka fole, ai ka fole domethën ku je i biri prokurorit ma bani mu, edhe unë i thash cilët prokuror, domethën ai tha di atë prokuror, edhe aty kanë fillu disa fjalë, pastaj unë jam largu, domethën mbas se kena bisedu me ato fjalë, fillim me do fyrje me dhe unë u largu realisht edhe dikon jashtë 80 metra u largum. Pra asaj distance prapa ai ka fillu domethën duke me fyt, me shohet në fjalën dyta, njëjtja ku kthy dhënë fjalë. Pastaj e ka dosë këpucë, e ka dosë këpucën prej këmbës dhe me atë këpucë më ka gju, do më për një distante dikon 70 metra dhe më ka rrugë në kukë. Pastaj në vetë në ka orë, pastaj ka orë në drejtim timen, për të më sulmuar prapë dhe në vetë mbrojtje, do më thonë kam reaguar dhe risa, kanë intervenuar disa njerës aty, do më krejtë që ka Po fulla, ju jo është e nuk e keni pavartet. sulmuar, jeni mbrojtur ndaj sulmit të tij. Unë jam mbroj ndaj sulmin ti, ai mund ka sulmu për këtë sen, do më thonë janë kamerat e qytetit që kanë filmu kretë në gjarjen, do më thonë policia, i kanë dorë këto kamera, i kanë monitoru, i në dhe deklarata, gjithë shka janë do më thonë duar të policisë, edhe unë në këtë rast jam i dëmtuar. Pse ka ndodhur kjo përplasje, zoti Berisha? Çka ka lidhje për gjithë shikuesit që thonë i biri prokurorit? Çka ka lidhje prokurori në këtë situatë ose prindi juaj? Po e dije te mentaliteti i Xhavi Drenuri, domethënë për një votë e përmend për një votë. Po? Berisha, po nuk vazhdoni ju lutem. Po, domethënë dihet ai për një votë ai është gjendje me folë me një llojsh emra të ndryshme për gjithkan. Domethënë edhe vazhdimisht nëpër media e ka përmend domethënë prindin tim, emrin e prokurorit, kënë se prokurori Ibrahim Berisha për jam bulen rastet kryetarit Ramil Lazdrov, si e kështu më radhë, dhe më thonë, gjdo fjallë që ka përmend, gjdo sen e ka përmend, dhe më babën tim, dhe a im ka njohë të mu, në atë rast, dhe më thonë, dhe me tendencën e tina, që apo dion e, me qëfar qëllimi e ka përmend, dhe rastisht të në ty dolë prej asoj zyres, pra a im me ato fjallë më drejtua, dhe ndodhe rastit, përshka dhe më vjen shumë kesh. Po, tani si do të procedohet më tutje? Ju do të Po padisni zotin Drenori apo çfarë? sigurisht ato janë procedurat, domethënë policia na kanë dhënë deklarata, unë jam si lënduar, kam edhe raportin mjekësor që më ka goditur në kokë, domethënë me këpucë, e ka dhënë këpucën dhe më ka goditur. Domethënë gjithçka është e filmuar nga kamerat e qytetit, pra policia kanë dorë këtu, na kanë dhënë deklarata. Edhe në këtë rast, edhe sipas policisë, edhe sipas ngjarjes që kanë ndodhur, ata që kanë monitoru kamerat, i kanë shqyu kamerat, janë pranë i dëmtuar dhe ai mund ka sulmuar. Jo ato si çu ka thonë ai. Okej, okay, kemi një pyetje edhe nga zoti Zeka për fund, po të lutem. Po, po. Jo, desh tani ishte pak një koment, ashtë vërteta e që thotë zoti Berisha, që zakonisht ne jemi mësu me sulmu prindin, kemi pas një natë debat këtu, dhe në qovë se aju ka drejtu që që u Berisha si besoj se një familjarisht, i biri prokurorit të ne i bjen thymje shumë e rëndë. Do me thonë dhe njëriju kur ta fynë dikush prindin, mundesh me bo dhe reagime të pa kontrolume. E para dhe e dyta konsideroj që në Drenas duhet një ikë disa skandaleve që po mundohen kundërshtar të atjetë grupeve të ndryshme politike, për mes skandaleve të vetë krijuara me fitu në farloj vote ose fame të kë opinioni.